جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. Pejgamberi 12 i me radh është se vjen Jakubi pas Ishakut. Vjen Jakubi pas Ishakut, sikur që thotë Allah Azze ve Gjell, wa laqad ja'at rusuluna Ibrahime bil bushra, kur ju erdhen me laiqet në formë të njeri që patën bo, kur i erdhen Ibrahimit a.s. edhe i erdhen me përgëzu për diçka. Kur erdhen ati i kalu selama, i than Ibrahimit me laiqet i japën selam, e Ibrahimi ja kthej atyre, kala selamun fama labitha an ja'a bi'ijlin hanid, edhe i dha ja kthej selamin edhe më të madhe, pastaj nuk nejti shumë, vetëm se Ibrahimi alayhi salam erdhi me një veç që e kishte pjek ngur, e kishte pjek një pjek i bont ngur, kështu e kishte pjek Ibrahimi për musafirt që i erdhen ati, falamma ra'a aydihum la tasilu ilayhi, thot nakirahum aw jasa minhum khifa, kur apo që si zgatshin durt hiç, thot Allahu, kur apo Ibrahimi se njëherë me loqet në fund njëri, pa e se di që janë melek, në fund njëri kur nuk i zgatshin durt me hangër ushim, se me loqet nuk hojnë ushim. Ushimi me loqet veç përmendja Allahut azza wa jall. Edhe tash kur apo që si zgatin durt, ai ja nisi nuk ja pëlqej këtë vepër. Ibrahimi alayhis salam dhe ja nisi pak më frigu ato, i than Ibrahimit, la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Ti mos u tut Ibrahim, se na jena ordhët porositur, jena dërguar për me shku te populli i Lutit, wa mra'atuhu qa'imatun fadah, e gruja ti ishte masper dhe vanena, edhe anisi pak me qesh gruja ti, thë bëshërnaha bi Ishaqa o min vëra i Ishaq Jakub, e pastajna, kur e përgzotëm, e këtë qeshën e ka po, kur e këna përgzu, për sjanimin e bona herë tjetër, e ka përgzu dhe për qeshë nusja ti janë e perdeve, e përgzotëm me Ishaqin dhe i tham që pas Ishaqut ka me ordë Jakupi. Për kjo është argument se është Jakupi pejgamberi i dyti me rodhë. Ose pasaj ajeti tjetër, ku thëtë Allah azze ve gjellë, em kuntum shuhada idh hadhara Jakub el maut, a ishi prezent jo njerëz, kur Jakubit i erdhi vdekja, kur Jakubit i erdhi vdekja, idh kale li benihi me të abudune min ba'di, kur Jakubi i tha bevet vet, qka kini me adhuru ju, pas meje, pas i që në përshkaj, qka kini me adhuru, ata i than, na abudu ilaha kawa ilaha abaika Ibrahi Ismail, Ibrahim o Ismail o Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lehu muslimun, ata jakëtëtën bete vet Jakubit, tha na këna me adhuru një zët, o bob, që ato që tje ke adhuru, këna me adhuru edhe na një zët, zotin e babalorve të tu Ibrahimit, Ismailit, Ishaqit, që është zëti vetëm dhe na jena prej musliman. Dhe nga kjo është nxjerr se Jakubi alayhis salam është pejgamberi 12 i me radhë.